100.000 franga zviceriane është shuma që Federata Shqiptare e Futbol të është e detyruar t'i paguaj FIFA-s për sjellje jo sportive të tifozave shqiptar, vetëm gjatë këtyre kualifikuesave. Kjo sjellje përsëritur e tifozave i ka kushtuar shumë markave të federatës, shuma kolosale të cilat mund të vishë në funksion për qëllime të tjera. Duke marrë shkas nga këto fenomene, kemi filluar kontakte me grupimet e tifozërive, ku i kemi kërkuar që të jenë të kujdesshëm në parulla, në hedhjen e plakadandëve, të fishekzjarëve, kështu me radhë. Mendojmë se kemi arritur një gjuhë përbashkët ku dhe ato na kanë mirë kuptuar. Ne nuk kemi një federatë shumë e pasur. Këto lekë që ne penalizohemi për gjeste antisportive, normalisht mund të ishin të ardhura, lekë që mund të përdorëshim për të ndërtuar fusha, për zhvillimin e futbollit të rinjve nëpër klube dhe kështu me radhë. Burimet sigurta nga News 24, tifoz të ndryshëm, grupime të ndryshme, mund të shfaqen në shkallët e stadiumit Lori Buriçi banderola pro-Palestinës. Një situatë e cila tifoz shqiptar apo dhe në stadiume të ndryshme të Evropës është parë diçka e tillë. Sa do të ndikonte kjo për Federatën Shqiptare të Futbollit, banderola politike dhe cili është mesazhi juaj si sekretari i përgjithshëm për të shpangur një situatë e cila mund ta dënojë shumë Federatën Shqiptare të Futbollit? Nëse do të ketë tifoz të tillë që do të mundojnë të shpalosin banderola të tilla në stadion politike, pa diskutim që do të jetë një gjë shumë e dëmshme për kombëtarin shqiptar, pasi UEFA dhe FIFA i dënojnë shumë këto gjeste, por do të bëja edhe një thirrje dhe një apel që mos guxoj asnjë person të bëjë gjeste të tilla, sepse do të ketë një monitorim shumë trept dhe nëse ato persona do të guxojnë të bëjnë këto veprime që ju that, do të ketë masa shumë trepta penale, e theme bindje që njerëz të tillë do të arrestohen në moment. Në rast se do të ketë gjëra të tilla, pa diskutim që do të ketë masa shumë të forta. Kur them masa shumë të forta, jo masa sportive, masa penale. Interesimi për sfidën kundër Izraelit pritet të jetë i madh nga ana e tifozëve të kombëtares. Kuqezin luajnë një sfidë për të cilën 3 pikët janë opsioni vetëm që kënaqë.